Hej, përshëndet i uroj të jeni, mirë, unë jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot do të gatuajmë një byrek me shije vere. Pa unë burko, fillojmë nga puna në një tigan apo të një tenxhere kështu pak të cekët, shtojmë pak vaj ulliri, 2 shep të gryra, jo shumë imët, sepse duhet të ndihet shija i shepës. Gjithashtu duhet të kujtoj, nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilës, kështu njoftoheni për çdo recetë të re. Në fillimin shtojmë qepës një lukë qaj kripë, se të ndihmon të zbutet, shtuar pak të tërë të zi. Në kaudisim në zjarë në satar, duke të razduar vazhdimisht për 5-7 minuta. Duhet vetëm të zbutet pak sa. Qepën e kemi gati, sa po ka filluar të zbutet dhe të zverë të zi. Do të shtoj mishin, unë kam bërë dhe mish të grirë dhe mish në thobza, janë rreth 400 gram mish, mund të bëni vetëm mish të grirë ose vetëm mish në thobza, e kam bërë kështu për të dhënë më shumë shije. E shtojmë të qepa, do vazhdojmë të kaudisim, deri sa mishin ndryshon në gjurë, shojnë në ty, nuk ka nevoj të masin tohën. Tani edhe mishin e kemi gati, kam ndryshuar një gjyrë, nuk kam më lënë, ka filluar të dalë vaj në si të faqe. Shtojmë domate, tu kam 2 domate shumë të më dha, të pjekura mirë, i kam grirë në kopë, sa jo shumë të imta, sepse duhet të ndjetë qje e domateve. Pak rigon, sepse më pëlqen shumë shija rigonit në këtë burek, por nëse nuk ju pëlqen, mund të mos e shtoni. Kam ullur në zecim fare dhe do i lë kështu në zjarë të ullët, 10-15 minuta, sa zbuten domatet dhe mishi zje, në shmish fiqi, nuk është se ka nevoj të zje shumë. Ndërkohë që gjela vazhdon të zje, përgatisim shpet e shpet brumin, këtu kemi 500 gram miell, do të shtojmë 8 mielli një lukë qaj krip, 300-350 ml ujë në temperaturë ambiente apo pak të vakët, nuk ka rëndësi, unë kaq përdor për brumin, ndoshta edhe ndonjë lugë gjerë dhe uthull, por sot nuk po e shtoj, do të bëjmë një brum të fortë. Qofë se brumi u del shumë i qullët, vazhdoni të shtoni nga pak miell dhe një gjesheni. Unë do të vazhdoj kështu duke i ngjeshur për rreth 5 minuta, derisa bëhet një brumë disi lëmuar. Tani brumin e kemi gati. Do e lëmë pushim për 10-15 minuta, por mund të lini edhe pak më shumë, nuk prish punë. Gjellën e kemi gati, kam fikur në detsin dhe do e lë të ftohet. Brumi e ka bërë kohën e pushimit. Tani ndihmojmë me nga pak miell që mos na ngjis në përduar. Do japim formë kështu gjatësore. Ndajmë brumin në 20 topsa të veqën. Me secilën prej pjesëve të brumit do të formojmë kulaçka të veqël. I punojmë kështu me duar. Vazhdojmë njësoj me të gjithë kulaçet me radhë. Tani do të fillojmë të bëjmë hapjen e petëve të vogla dhe hapjen e petëve të vogla do të bëjmë vetëm me një seshte. Një seshteja e bëm bureku më korkan dhe i bëm petat më të holla kur bashkohen ndërmjet tyre. Tani do fillojmë të hapim petë sa po lëmba, gjithmonë duke u ndihmuar me nga pak një seshte, që petat të mos na ngjisin. Kaq duhet të jetë madhësia e petës, nuk ka nevojë më shumë. Tani do të bëjmë bashk 5 petë vogla.
me nga pak vaj ulirja apo vaj tjetër ndërmjet. E lëjmë mirë të gjithë sipërfaqen e peqes e vazhdojmë vendosim mbi njëra tjetrën petat e tjera. Një petë që kemi bërë bashkë, gjithmonë duke u ndihmuar me pak nisë shtet, do i hapim në një petë pak më të madhe se diametri i tepsisë. Duhet tepsi e madhe për këtë lloj breku. Tani do e kalojmë petën në një tepsi të lyrë me vaj lirje. Do të vazhdojmë kështu duke hapur edhe 5 peta të tjera, pra do i hapim sa po lëmba. Do i bëjmë bashkë petët e vogla me pak vaj lirje ndërmjet, pra edhe këto 5 petë vogla bashkë. Hapim një petë madhe. Kam shtuar pak vaj ulliri tek peta e parë, tani do të shtojmë petën e dytë. Këtu në mes do të vendosim bushin dhe njësoj do të veprojmë me petat sipër. Pra nga 5 kuleç të vegjël i hapim 5 peta të vogla, i bëjmë bashk, hapim një petë të madhe dhe kështu me radhë. E kam shtuar të gjithë mbushje në mes. Tani do të vendosim edhe dy petat e tjera që na kanë mbetur sipër. Tani do të vendosim petën e fundit. Ndërkohë, furrën e kam ndezur që të ngrohet paraprakisht. Tani do rregullojmë këto pjesët anësore. Nuk po i bëja në byrekut sot, thjesht e kam mbyllur pjesët anësore dhe do i pres pak këto petat që janë të tepërta, që mos të krijon shumë brumë. Do i shtojmë pak vaj ulliri në sipërfaqe. E shprehim mirë në të gjithë sipërfaqen me furçë. Tani unë nuk e pres brekun përpara se ta pjek, por do i jap thjesht pak formë. Thjesht i jap disa shenja kështu në sipërfaqe. Pjekim brekun në furrën e ngrohur më parë në 220 gradë Celsius me ventilim sa merr ngjyrë të artë në sipërfaqe.